Në prag të përfiturit të pavarësisë, artisti Bledar Çakalli po realizon një vepër murale duke skicuar 40 firmëtarë të aktit të pavarësisë. Muralja ku qezi në zonën e Jenufrës në Vlorë pritet të përfundoj shumë shpejt. Misioni është kthyer në kaos tani, kështu që jo vetëm Vlorë, por gjitha tre vendet shqiptare, dhe shpresojmë që vitin që vjen të jemi jashtë territorit Shqipërisë, po në tre vendet shqiptare. Është Vlora qyteti më i përshtatshëm. Në përgjithësi në çdo lloj treve shqiptare mikpritet kjo punë, nga që janë shumë pak ndjeni për historinë e kombit tonë. Ky projekt, përveç se është një mënyrë për të kujtuar ngjarje të rëndësishme historike, shërben gjithashtu si një lloj bashkësie artistike që integron kulturën dhe historinë në jetën e përditshme të qytetarëve.